Hajmë mëngjes sot. Më morën unazën se dola në vend tënd ti. Ça bone se morën? Dola... I kanë marrë burrin. Kanë marrë burrin dhe unazën. I mori burrin lopa. E. Po e përdor dhe do t'ja jashtëqisi. Ku, ku e lëshon burrin e? Më lëshon burrin mua. Le, ti, Si fillim. Ti, ti. E? Ti, ti. Se burri thotë si qysh është jam pushim. E, po burri im, s'është si puna e juaj që intimidohet nga karakteri im. Oh. I ka ca kohë që më shumë. I ka marrë rreziqet para. Ça ka më shumë? Këllqe, këllqe. A keni bo këtë këllqen si me qenë në Po mblet për gjithë. Pak a shumë ashtu është. Në më se këllqet kyçe. Ça është? Pse e kanë kaq problem? këtë Këllqet fjalë? janë kyçe. Po. Po, Jo, më marrin s'e kam këllqet problem hiç, po nuk të shkon. Se unë s'e kam problem. Ma, po, po, Thak për kja kanë me jeme. Edhe kjo është kurioze. I'm a motherfucking starboy. Ah, bravo. Oops, sorry. Vel, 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 vel. Zoti ta shtoft. Bëft mirë. Karrot, moll, portokall. Okej, shumë mirë, është po, faleminderit. Si kënë sa ti shplaj këto? Më fal se të të ta lej këtu vetëm Të ta larë, po. Spremut. Po, pa merë fare. O, me më nditi. Ej, tem. Në ca me dite e motët kanë hongër për keq tyne. Po, e di. E. Indër. Ku ishte? Mika. O e ciki jem. Yes. Shkon. Se leni më frigoriferat hap, më. Më marrë ajra? Nuk ajros. U, prit në se s'futa portokallin. Po më të bëri mendja se mirë është tash. Edhe mungot e diqa e mëisha. E din kur e di që mungot diqa? Po. Po s'di qa. A ne da, ta lene këtë? Po, më. Shumë faleminderit. Asgjë. Soni, bonjour! Gjyqit. Qa? Ta la këtu, ha? Bo, mirë. A qa ka bo të Shka ka bo Të lutem, të lutem, të lutem, të lutem. E bani shënë. Oh! Po. Oh! Oh! Mos qaj shumë herë të qaj. Time cannot erase. A gjori që keni qamë të shi për mirë se ndarë kena debat. A gjori qamë në gjithë. When you scream, I wide open Jo, më dhe mbarë më nga ciklet e bë. Ah! had in your hands. Se ne stërvitemi me 10 kg mbi shpalla në jetën e përditshme. Do palestër, ë? Vishë të bëjt qikë shumë. Crossfit. Tani kam ndaj muj që u dëmtova para se të vija këtu normal, domethënë, pse ta kisha trupin në formë. Ha, si ndodh gjatë gjithë vitit. No, do të vija i dëmtuar. Por tani do fillojmë stërvitemi prapë, kështu që nëse you Ta want to bëj join us. pyetje kur futen ato More plaçkat than mrena welcome. mu la. Fut gjithë secilit vetat apo kështu që të kapi dora? Ilir Dagaj. Unë kur kam fut, kam fut veç të mirë. Jo, zakonisht si fut, jo, fut në secilit vetat. E në me Jonitën i kam la, me të vërtetë. Unë kam një Ja një urgjencë falë te doktori. drogobanjën që i kam pas la. Sikur kam një urgjencë tash që të shku te doktori. I para po bëj. Sikur ta japun këtë me e la, kishe la ti, për ndryshe e lasha unë. I kam vu bashkë me i... Jo, seriozisht, mas kisha pas këtë urgjencën. Mram, atje këtë. Duhet me pa ku i kanë lënë. Ti më bukur. Tattoo! Running through my head, running through my head, running through my head. All the things she said, all the things she said, running through my head, running through my head, running through my head. O maqi. Thank you. Nobody else, so we can be free. Ty shumë krenar. Prandaj. Unë jam shumë krenar. Kjo është problemi i Akilit. Akili ka krenari të madhe dhe kjo e shkatërron. Unë nesër kam super shumë materiale, super shumë fakte për me folë për atë njeriun. Të lutem. Me atë që më ka bo këto. Jo, ti vetëm kaq do thush, unë du që të vendosni ju, shokët, a jam a s'jam i nevojshëm, unë besoj që jam i nevojshëm, kaq, mos u merr me këtë gjë. Për vazhdimin e garës, se unë këtu të mbrojta ty. Unë thash, garën e ka, ne e kemi gjithë shumë të nevojshëm prezencën e tij. Fermerët këtu? Po, ne e kemi. Jo, jo, ty e kuptoj, po nuk pys këto, a jam a s'jam i nevojshëm, se për këto tonë thonë Jo, po dhe për shokët e thush. Po këta thonë del jashtë. Ke lalin të Jo, jo, e ke gabim gjithë thonë del jashtë. Unë mbush gotën, them, këtu kam helmin si Kleopatra, po iku Antuani. Këta s'e kuptojnë që unë këtu kam marrë me bo lojë, nuk kam marrë me bo bakllavë. Jo, nuk është e vërtetë. E di ça thashë unë shumë momente, Akili harron fare që është në lojë dhe ka anë njerëzore të jashtëzakonshme. Nuk është e vërtetë që ti gjithë me kohën e kemi një po, jo, po, nuk e kam gjithë me një. Kur fillon një garë një gjë, atëherë të fillon të shfaqet, se as s'e ke hiç. Prandaj, mos e ngarko veten kot, ju thuj. Punë e madhe se po kërkoj falje o burrë, se ça të gjeti. Nuk e kam problem me kërku falje, por unë gjithmonë e kërkoj falje kur kam të kur e po kam mirë, ai është më i madh, ai ka ardhur këtu për punë, ai ka ardhur për po, imazh. Po, po më shavi i pari. Po punë e madhe fort. Sa më kanë sha mu të parë dhe i kam kërku falje. Baba tref. Kërkoj, kërkoj ndjesë, thuj. I tare di bandi, apo? Nuk e kam mendu kurrë, thuj, që mund të shkonte këtu, se kam simpati, thuj. A ke simpati ti për atë? Ke pas simpati? Nuk kam pas kurrë, me të thënë drejtën. Të marrë të mira. Sa në quj fustan Sepse qysh se ka ardhë mram, mram, qysh se ka ardhë. Par mram, kur ardhi. Tha çekin, tha gjithë gjatë. Ju afrova afër i thash, jo mëse ne dy jemi njësoj. Mendon ti tha që jemi njësoj nëse s'jemi njësoj ne dy. Ka fillu që kësa ka hi, tu kap. Thashë, ai ka cila është arsyeja? Jo, veç pak më më. Më sa më më. Jo, më për ta mendon ti që jemi njësoj. S'kishte lidhje me gjatësinë, s'kishte lidhje me gjatësinë. Është tjetër kontekst. Them drejtën, unë nëse e kam bërë këtë gjë, nëse është gabim, unë do ta maj, do ta maj, do të qëndroj me këtë gabim, me krejt koshiencën teme që e kam bërë, do pranoj çdo fjalë që kam thënë. Kaq. Ai do të kërkoj falje, edhe ta di që nuk mund vi këtu t'i thoj dikuj as i pa edukum, as t'i thoj po... Ti të ndihesh. Ma merr vesh ma adi. Nuk është turp Akil. Nuk është turp. Kam atë momentin e papi kopën njerë që s'funksionoj. Shiko, ti ndoshta mund të mbrohesh vetëm ke kjo pikë. Ky është... Kuba! Ky, ky është një personalitet që ka ardhë nga jashtë për në lojë. Dhe nuk mund të konsiderohet kjo pjesa e lojës. Ju duhet të më gjykoni për shokët. Për këte ne mund të gjykojmë kur dal jashtë, do bisedoj me te, do flasim edhe këtu thu, kështu thuj. Kjo është një çështje plus. A ndikon, a s'ndikon ke votusi, është tjetër gjë. I thuj, unë do mbaj barrën e ndikimit te votusi. Po nuk është problem direkt i mbrendshëm se s'është konkurrent. Këtu mbroju nga ana teknike, gjej nga ana teknike një gjë që t'i shmangësh gjitha, se unë u mendova. Unë nuk e di fare çka ka ndodhur, po u mendova se erdhëm thanë. Ti mund mbrohesh teknikisht vetëm. Se ti kupton, një qan edhe bëhet nami, se pasa qan një, jo, jo të fyesh, kështu që mbrohu ke elementi teknik. Shiko, Moza, unë këtë javë edhe nominim jam. Të hanë, unë nesër mundem me dalë prej shpije. Jo, jo, po ti s'del kurrë. Po prit se jam nominim. Po punë e madhe fort. Nëse unë pështohem nga publiku, Po? se një vetëm një pështohet, në katër vetë. Ai pështohet nga votat e publikut. Pse do ikin 3-4 veta? Jo, një pështon, tre të tjerët nuk e di se ça do të bëjnë për me pështu. Se vetëm një ik. Në katër vetë njëri. Ma Akilin nuk është radha, në qoftë se është kështu radha pastaj. Le të jetë, por shiko, nëse unë zja, unë dal në këto të katër, se të katër jemi lojtarë këtu, këtu nuk ka rëndësi kush është më i madh më i vogël. Jemi të Kush janë tjerët? Jena unë Feri. O goce më fal se këtu kemi ardhur për spektakël, nuk kemi ardhur të rrotullojmë katër fjalë pesë herë. Kupton? Spektakli Moza bëhet në mënyrë jo banale. Po prandaj pra, këtë i them kësaj. Nuk kemi ardhur të rrotullojmë katër fjalë pesë herë. Nuk është e thënë të bëhet banale. O zemër, nuk kemi ardhur, kuptoje këtë, merr vesh atë them. Leje Moza Ke se kam pesë fjalë që i rrotullon gjashtë herë. E pra. Kam tentuar me fol, por nuk Po të lutem tash. Unë të kam mbrojt vetë ty. O, Si që ka kjo? Moza. Edhe Liri është i padiskutueshëm, se e din gjithë që Liri është për bë, është i padiskutueshëm. Në ç'aspekt? Në aspektin që është autoritet këtu te ne, nuk diskutohet ai. Se është autoritet. Në qoftë se autoritetet vinë këtu me atë lloj fjalorit mos na i sjellin. Jo, jo. Ose të lenë të flenë atje. Jo, jo, flenë atje autoritetet. Dëgjo, tash si, kjo është çështje që gjykohet jashtë. Po kjo gjykohet jashtë. Marr autoriteti me me të sha ty ashtu. Unë këtu më kështu mendoj. Ti hajde jep një ide të mirë. Ai nuk është në lojë, kështu Liri nuk është në lojë. Kështu që kjo do gjykohet përtej kësaj. Nga ana humanitare, po, faleminderit shumë, si do ishte mirë shumë, mos kishte ndodhë fare. Po, nuk mund të ikin njerëzit pa lojë, kështu shpejt e shpejt kot. Edhe po të thoja, nëse unë pështohem nga publiku, do të thotë që publiku i farë pëlqimit e ka te unë për atë që kam bërë këtë mbrëmje. Po tashi mos e zgjat kaq shumë. Ma e ke aspekti teknik, plasa të të thonë. Ça do tani? Do të me bjek dhe mu? Jo, jo, jo. A, pra. Po rri ke tekniku. Thuj që kjo është i problemi jashtë. është midis meje dhe ti. Do ulemi një kafe, do të sqarojmë, kur dalim. Vazhdojmë lojën. Kaq, mos e zgjat më. S'kam ça të, s'di ça të bëj më. Unë edhe për ty që thojnë Moza rrinë në pleta ne këtë, unë kam thënë për mu, i vetmi njeri të lojë, që ato, i vetmi njeri që ato bë lojë, ato bë... Nesër se këta thojnë.